Eksperjenca jote. Po them që zakonisht kur është dashuria aq e fortë, njeriu ndryshon, jo mashkull. Dhe mashkulli ndryshon vetëm për një femër, nuk ndryshon për gjithë. Dhe të vjen natyrshëm që ti bësh gjëra të bukura për atë. Ndryshon vetëm për të duhur, apo vjen natyrshëm apo jo? Natyrshëm. Ti s'ndryshon kur. Amber, ke pas eksperjencë apo jo? Një sekondë, s'është fi, jemi final. Ai është dashur, Amber. Momentalisht, jeni në një lidhje? Jo. Je si, je. Jo, dukesh se e bësh kurioz, pse kuriozon ti? Nuk je agresive, je i qetë, tregon që je plotësuar. Agresivitet, por është pasion në të folur, po. Ke një jetë seksuale mjaft aktive, mendimi. Jo, jeta seksuale nuk mungon. Pika ty, ti që se ke fare. Po pse të ka dashur ti? Jo, jo, do të thotë, njeriu nuk mund të bëj seks vetëm me një çosh i lidhur. Ervin, shikoj me sa pak që flet. Shikoj me sa pak që flet, kontrollo krahun tënd të djathtë sa agresivitet. Jo, jo, këtu dalta ajo pjesat e sa femra që bëjnë që thon. Kam një vit. Dhe nuk kam faj me shkujt e shkret në Shqipëri, që shkojnë me ambër, nuk shkojnë me Shqipe. Ky është problemi, ja kupton. Ja, mbaron punë, të dhuron. Sepse Shqipja nuk je pa në fizikë, je pa në mendje. Ti anon, si ti pas janon, ke farmacia. Jo, se ju atë. Se Shqipe, unë të Shqipes doja t'ja thosha që në fillim. E para. Pritje, pritse. Ku po shkon? Okej. E para. Që të bëhesh një. Të dy këmbën 46 ta marrësh. Do ma bëj. Jo, e kam. Kemi të fundit. Jo, jo, nuk kemi drejt fundit pa e dhënë përgjigjen. Shipe, okej. Do të thoshë që në fillim. Që. Shipe, e humbe bledin. Mos humb të rallës. Që të bëhesh. Ka burokracia për mbaron punë shpejt e shpejt, ajo do. Që të bëhesh një figurë televizive dhe të jesh e dashur në publiku. Absolutisht nuk duhet të sillesh agresive. Mua më duke shumë agresive. Qarë janë këto terma agresivitet? Nuk duke shumë Nuk duke shumë agresive dhe asë nuk respekton mendimin e tjetrit. Atër të shpjegojmë direkt. Sepse del në atë shtatën e madhe, e kemi namin e nablora, por nuk e din nga jetë. Barona, unë jam dhe trotoja. Malësia gjatë. Atër, Manush, munde? Kush është e vërtet? Zakonisht me shkujt, të nga digjojmë pak të gjithë, sepse kam një teori super. Zakonisht me shkujt, në përgjithësi, bajen për meshkujt, do me thënë, në përgjithësi mashkulli është tolerant me femrë, është ai që i mendon gjërat më shumë se femrat janë më tepër emocionale, dhe Amberi ka rënj mashkullore, nuk ka rënj emocionale. Emocionit ka gjini o Shqipe. Amberi, o Shqipe, dashuria ka gjini o Shqipe. Amberi, kur nuk do bëhet? E mu bërë si fre sa, po kundë shumë në rëtkejshme. Ja ka bërë fjalli Shqipe, pasaj ti gjini. Në momentin që Amber, ti, po flet në këtë loj form, unë po të them që ti, kur nuk do bësh një femër, ti mbase, okej, me mënyrat apo operacionet plastike, do mundohesh t'jesh, nuk po e degeneroj, ta mbyllet, ta mbaroj, sepse unë mendoj, një njeri, arim keni veri lartë debatin, me operacione, pa operacione, hormonet, Në qofë se do kisha rënj mashkullore dhe gjak mashkullore, do kisha ndëj mashkullet dhe do isha i dashur jot sot. Hajde pak, shpejt. Nuk ka lidhje në formë. Porosit.